Drejtuesi politik i Partisë Demokratike në qarkun e Vlorës, Bujar Leskaj, mori pjesë në një takim të veçantë me qytetarët e nderuar çam të qytetit të Vlorës, të lagjeve Kume, Çoles, Kelsi dhe Ujë Ftohtë. Ky takim u organizua nën kujdesin e kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike dhe Aleancës për Shqipërinë Madhështore, Edmond Fetau dhe Monika Hasani Hoshafi. Leskaj shpreh se ishte impresionues entuziazmi i qytetarëve çam, të cilët tek Partia Demokratike kanë gjetur shtëpinë e tyre të dytë. Të nderuar çam të Skelës, të Çoles, të Kumes, ajka e shqiptarisë, dhe së dyti ka ardhur drejt për t'i dhënë mbështetje dy kandidatëve të nderuar të veçantë që ne kemi, zonjën, profesoren e asociuar doktoreshën Monika Hasani Hoshafi dhe një nga drejtuesit e Partisë Demokratike në këto 25 vite, një njeri të përkushtuar, intelektual, njeri i ndershëm, arsimtar, personalitet, zotin Edmond Fetau. Takimet janë të veçanta për mua. Ju keni qenë nga mbështetësit kryesor të Partisë Demokratike në vite. Në vitin 1990, 1992, në 1991, në 1996, në vitin e mbrapsht dhe të vështirë 1997, në fitoren e 2005, 2009, edhe deri 2021 dhe 2023. Dhe të gjithë ne, sot më shumë se kur, kemi detyrë të jemi aktiv dhe këto 4 ditë në zgjedhje, të votojmë numrin 1, të votojmë Edmond Fetaun, të votojmë numrin 1, të votojmë Monika Hasanin Hoshafin. Kandidati i Partisë Demokratike dhe Aleancës për Shqipërinë Madhështore me origjinë çame, Edmond Fetau, në fjalën e tij foli për çamërinë dhe u shpreh falënderues për mbështetjen që ka gjetur nga të gjithë bashkëpatriotët e tij çame, jo vetëm në këtë fushat. Unë kam njohur çamërinë nga gjyshja ime. Ajo ka ikur nga çamëria kur ishte 6 vjeç, ishte shumë e vogël për të pasur kujtimet e gëzimeve të fëmijërisë, por mjaftueshëm e rritur për të mbajtur mend dhratilën e saj dhe lumin kalama ose thjamis nga i cili ka marrë në çamëria. Ato pak gjëra për të cilat unë, si të gjithë ju, jam i sigurt, është të qeni blonjat dhe çam. Dhe për këtë jam falënderues Zotit, sepse më ka dhuruar mundësinë të qenit i rrethuar nga miq dhe shok që rrallë të sjellë jeta. Kandidatja për deputete e Partisë Demokratike dhe Aleancës për Shqipërinë Madhështore, po ashtu me origjinë çame, Monika Hasani Hoshafi, në fjalën e saj u ndal tek 2 projekte madhore, ato të çuarjes së valles së Osman Takës në UNESCO dhe krijimi i një muzeu digjital ku do të ruhen të gjithë elementët kulturor të çamërisë. E valles së Osman Takës në UNESCO. Në fakt, është një punë që ka nisur me një grup studiuesish dhe që sigurisht duhet edhe mbështetja politike për të arritur këtë sukses që unë e besoj do të jetë një sukses i madh për traditën dhe për kulturën tonë çame. Një gjë tjetër shumë e bukur e traditës dhe kulturës tonë është blua jonë çame. Është një thestar i vërtet, jo vetëm na njohin shqiptarët, na njohin dhe shqiptarët jashtë kufirit dhe të gjithë të huajt. Vetëm në këtë mënyrë është mendoj si një rrugë shumë të realizueshme dhe shumë të prekshme tek të gjithë, për ta njohur më shumë çamërinë dhe ne të jemi akoma më shumë krenar. Në këtë takim ka përcjell fjalën e tij dhe sekretari për marrëdhëniet me publikum pranë Partisë Demokratike të Vlorës, Rezembik Seriani, i cili është po ashtu me origjinë çame. Ai u shpreh besim plot se të gjithë bashkëpatriotët e tij çam do të mbështesin në këtë zgjedhje Partinë Demokratike, ashtu siç kanë qenë mbështetës së saj për 34 vite me radhë.